Edi Rama, Hashim Thaçi, Aleksandar Vučić, të cilët shetistin nga një vend në tjetër me projekt duke thënë se ka një ujdi të përgjithshme, kur në të vërtet, përveç Thaçit në Prishtinë dhe Edi Ramës, që ishte promotor kryesor në Tiranë, asnjë forcë politike shqiptare, asnjë institucion shqiptar në këto dy vende nuk përkrahte projektin. Atër këta mashtrues u than atyre që kishin mashtrues se këte ne e bëri Sali Berisha, se ai konspiroi me udhëheqjen politike të Kosovës dhe unë mbi bazën e këtij konspiracioni u futa në procesin e blacklistimit, të cilin e shpalli me 31 janar të 2019 publikisht Edi Rama. Pra, nuk jam unë që akuzoj pa baza George Soros. Natyrisht, unë jam njeriu që kam akuzuar, kam denoncuar dëmet e jashtëzakonshme që i ka bërë Shqipërisë. Qoftë me vendosjen e të gjitha NGO-ve në nëmbrellën e Partisë Socialiste, duke rikthyer një monizëm të vërtet në shoqërinë civile, kam denancuar dhe denancoj e do ta denancoj rolin e tij për vendosjen e drejtësisë shqiptare në varësi të plotë nga partia të Partisë Socialiste. Reforma e drejtësisë u iniciua, siç pranohet universalisht, nga Fondacioni Shqipërisë Hapur. Shoqëria e Hapur. Truri i saj u përzgjodh nga Fondacioni Shoqërisë Hapur. Ligjet e saj, me të cilat Edi Rama pasi dështoi me paketën kushtetuese, u miratuan nga truri i reformës. Pra, unë kam qenë vokal, sikundër kam qenë vokal ndaj akteve korruptive të Edi Ramës për kompanitë e naftës, ndaj kompanive të naftës të George Soros.